Përshëndetje për gjithë. Po marr mesazhe të shumta. Mesazhe këto të cilat drejt për drejt kërkojnë një përgjigje shumë të saktë dhe një shpjegim më të besueshëm. Në mënyrë që njerëzit ta kryejnë bindjen e plotë se demonët dhe gjindët nuk ekzistojnë, por nëse ekzistojnë, cili është shpjegimi i tyre. Orientimi im është krejtësisht shkencor dhe çdo lloj fenomeni që shfaqet në jetën tonë, në përditshmërinë tonë, ka një shpjegim të thellë psikologjik. Në sekuencën pasuese, ju mund të lexoni në vëmendje shpjegimin tim psikologjik mbi pushtimin e demonëve, gjindëve, në një situatë apo një moment egzorcizmi, nga një prift që tenton përmes kryqit të tij të egzorcoj apo të largoj demonin nga shpirti i saj. Por në fakt, sekreti qëndron diku tjetër. You have to understand. Touch God with the cross. Touch God with the cross. Touch God. No, you are not stronger than Christ. No, you're not stronger. Për njerëzit të cilët kanë përjetuar trauma, dhunime, abuzime, keqtrajtime, ofrohen shërbime adekuate profesionale, sepse dhunimet mund të shkaktojnë dëmtim në sferën psikike. Por në anën tjetër, këto mund të trajtohen, sepse njerëzit të cilët kanë kaluar një periudhë apo fazë dhunimi, abuzimi në fëmijëri, si të mitur, mund të kenë probleme me çrregullimin e stresit posttraumatik. Stres ky që nxit periudha të çrregullta emocionale dhe mund të risjell në vedije, ne i themi flashback, disa epizode traumatike të asaj eksperiencë mjaft të dhunshme dhe shumë dashakeqe. Andaj, psikologu është gjithmonë në gatishmëri dhe besoj edhe shumë institucione tjera që të parandalojnë këtë dukuri. Unë nga natyra jam optimist dhe besoj fuqishëm se ne do të arrim të sjellim një rezultat mjaft të dobishëm për të gjithë shtresa shoqërore.